Në studio është zoti Kristaj Shkume, ish kreu Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Zoti Kume, faleminderit që erdhët në studio. Unë e thashë pak më herët që sigurisht jemi në diskutime të shumta për sa i përket kësaj reforme, hapat duken të avashtë. Megjithatë, sot mund të themi se është konstituar komisioni. Ju besoj e keni ndjekur një pjesë debateve, çfarë ka prodhuar ai gjatë ditës së sotme në gjykimin tuaj? Po, e para gjë që unë do doja të theksoja ka të bëjë me faktin që dhe që mua më bie në sy ky fakt, referuar dhe gjithë historive të mparshme, komisioni më së fundi, pas gati më shumë se sa një muaj që është marrë vendimi në Kuvendin e Shqipërisë për ngritjen e tia, u mblodh për herë të parë. Është justifikuar e gjitha kjo me ngjarjet politike të ndodhura gjatë kësaj periudhe, por për mendimin tim, e gjitha mbetet tamam në këtë niveli, justifikuar. Do doja, do shpresoja, do prisja që me situatat të tila mos të ndeshëm i më, sepse dihet jeta politike shumë dinamike tek ne. Apo jo, mund të dalin probleme nga më të ndryshmet, por në asë mënyrë nuk duhet që të përdorin ato pastaja si argumenta për mos funksionim, mos punim, mos realizim në detyrave që ka kjoj komision, që do të thotë mos shpërdorimin e kohës. Vërtet ka kohë deri në zgjedhjet e ardhshme për organet e qeverisës vendore dhe akoma më shumë për Kuvendin e Shqipërisë, por ajo që është shumë e rëndësishme, për mua nuk është zgjatja e kohës, por mënyra se si përdoret koha në funksion të realizimit të qëllimit. E dyta, le të futemi në gjën. Si që dhe u deklarua këtu nga bashkëkryetari, nga Blyk Bashi, ky komision përveç të tjerave, vëmendjen kryesore të tij do ta ketë të fokusuar jo vetëm në atë se çfarë është rekomanduar dhe cilat janë gjetjet e raportit të fundit, por në të tre raportet, edhe na për tre zgjedhjet e një pasqyrshme të zhvilluara, për të cilat deri sot Kuvendi i Shqipërisë si rregull nuk ka arritur që të reflektojë atë çka kanë kërkuar dhe ndërkombëtarët, megjithse ne si shtet kemi marrë përsipër, kemi marrë detyrimin që çfarë na rekomandohet nga misionet e bashkuese ndërkombëtare të OSBE Odirit, të bëjmë përpjekjet maksimale për të pasqyruar ato. E para gjë, dhe që është e përbashkët në të tre raportet, ka të bëjë me faktin se kush dhe si e kanë administruar procesin zgjedhor. E kuptoj. Dhe e dyta, vëmendja e tërhequr vazhdimisht ndaj klasës politike për ndërkombëtarëve që produkti që duhet sjell në kuadrat të një reforme zgjedhore, pra edhe për këtë, dhe veçanërisht sa herë ata ngulin këmbë, duhet të jetë produkt me kontribute gjithëpërfshirëse. Po, që është kushti kryesor i vendosur dhe nga ndërkombëtarët. Po, është e para, është në rekomandimet që ata kanë dhënë, ky është rekomandimi i parë në ato 8 kryesorë të parë, ky është një ndër ato ku theksohet që ajo çka duhet bërë kësaj radhe është me seriozitetin e fjalës, me seriozitetin e gjës, procesi të jetë një proces gjithë të fshirës. E në këtë kuadër, unë do të thoshe që ky komision duhet bëjë kujdesje dhe ta realizojë një gjë të tillë. Pra ju besoni se nuk mund t'ja dalë që të bëjë një reformë zgjedhore ky komision? Absolutisht mund t'ja dalë. Mund t'ja dalë ta bëjë, por duhet ta bëjë ashtu siç i kërkohet për ta bërë, pra me kontributet e të gjithëve. Sepse përvojat kanë treguar se si regull 12, ata që e kanë të drejtën për ta dhe mundësin për ta komanduar dhe për ta drejtuar të gjithë të proces, e kanë realizuar deri sot procesin si një proces bipartizan. E kanë realizuar këtë si një proces ku më shumë ka prevaluar interesi tyre politik, ndërtimi rregullave të tjera të cilat kanë qenë në funksion të objektivat të tyre të arshme zgjedhore, dhe jo pasi kanë dëgjuar dhe pasi kanë pranuar, sot njëri të gjitha, edhe mendimet dhe idet e propozimet dhe të tjere. E, se qëfar kanë dodhur, ne e dim. Se qëfar rezultate nga ka dhenë një zgjidhje bipartizane e realizimit të reformës zgjedhore, këtë tashmë e keni të prekur të gjithë me dorë. Unë do të thoshja se sa më shumë mëndjet jenë pra, sa më shumë kontribute, aqë më i mirë do tjetë edhe rezultati. Pjesë e kësaj pune do tjetë edhe shoqëria civile. Ne kemi kohë që kemi përgatitur për këtë reformë zgjedhore. Kam parasysh propozimit e dhëna nga dhoma e situatës zgjedhore, një grupim organizatës të shoqërisë civile të cilat kanë dorëzuar një set të plot me rekomandime.
se çfarë duhet bërë dhe si duhen bërë më mirë, nisur nga eksperiencat, pra në raportet që ato bëjnë. Dhe nga vëzhgimet tona në teren. Ashtu si kurse dhe kolegët të tjerë. Ska pse mos jemi pjesë të kësaja. Nuk mjafton vetëm ti referohen asaj se çfarë thonë ndërkombëtarët dhe çfarë rekomandojnë ndërkombëtarët, por duhet na referohen dhe ne. Dhe mos harrojmë. Më shumë për mendimin tim, vlerë ka shtemi ne, shqiptarët, për atë se si duhet të organizojmë procesin zgjedhor, se sa thonë ndërkombëtarët për ne. Le të kujtojmë këtu fjalën e ambasadorit që ishte tashti, që drejtoi. Disa shta, ne e kemi shkruetur, ja u kemi dhënë të shkruetur se çfarë duhet të bëni dhe si duhet ta bëni. Këto janë rekomandimet tona, merrin, lexojnë dhe rilexojnë, unë tash i po ikin në shtëpi. Pra është fare e qartë një gjë e tillë. Ndërkombëtarët na mësojnë se çfarë duhet bëjmë, na rekomandojnë se çfarë duhet bëjmë. Për standarde, duhet jemi për standarde. Bëjmë standarde. Mund të afrojmë standarde. Të gjithë ne bashkë duhet punojmë. Shumë dhe shumë, me shumë fuqi e në këtë mbledhje, në këtë komision. Po. S'ka pse të jetë vetëm prezant përfaqësues të organizatës ndërkombëtare, po për mua duhet të jenë prezant edhe ne shqiptarët që nuk jemi pjesë e politikës, por që jemi shumë të interesuar për atë që prodhon politika në kuadër të kësaj reforme. Ju e përmendët pak, janë 18 antarë, 9 nga majoranca, 9 nga opozita, të paktën për sa i përket të politikës, mundemi që ka një gjithë përfshirje, përveç asaj që tha që duhet të jenë edhe shoqëria civile, ekspertë. Ndërtimi kështu siç është bërë i komisionit, për mua nuk ka pse të sjellë pengesa në vazhdimsinë e punës së tij, është me përfaqësim të plotë të gjithë forcave politike që janë në kuvendin e Shqipërisë, pra është metodikisht është në rregull. Nuk ka rëndësi ana formale se si. Po shumë rëndësi ka si funksionon një gjë e tillë. Në qoftë se jemi antarë të komisionit, jemi të gjithë të barabartë në këtë. Dhe në vendimarrje duhet jemi të gjithë të barabartë në kuptimin që secili nga ne të shprehë vullnetet, idet, propozimet e tija, dhe pastaj dakord si ja është rregulli i artit votës. Se cili do të jetë përfundimi që do të vendosë ky komision për të shpërnë pastaj në sallën e parlamentit. Pra, përbërja e tillë me përfaqësim të forcave kryesore, forcave politike parlamentare në të, është fare normale. Realizimi i punës duke patur krah këtyre dhe forcat parlamentare, jo para forcat politike, jo parlamentare, ashtu sikur se dhe shoqërinë civile, dhe krah shtyre mbështetjen teknike që vjen nga ndërkombëtarët, por dhe mbështetja teknike që vjen nga gjithë ne të tjerët, të gjitha këto së bashku duhet të realizojnë në mënyrë të tillë bashkëpunim për të prodhuar sinergjinë pozitive që do të jetë një produkt shumë i arritur në ndryshimet që ne dëshirojmë të bëjmë në kodin zgjedhor. Në qoftë se sot tu nisi pra u konstitua komisioni, do të thotë që ne do të jemi gati në gjykimin tuaj duke i parë gjitha këto zhvillime për dispozicionin politik se duhet parë dhe politikisht sepse është një reformë që lidhet me politikën, që të shkojmë pra me një reformë të bërë në zgjedhje, i kapim dot afatet kohore? Absolutisht po, në qoftë se ka vullnet, kapin afatet në këtë rast nuk mund të konsiderohen se limitojnë apo nuk limitojnë suksesin dhe arritjen e objektive të këtij kuvendi. Jo, është vullneti politik në qoftë se mblidhen në seancat e këtij komisioni dhe konsumojnë politik me njëri tjetrin. Për mua, jo një vit e dy të kenë, por sa të duash ty apo shko, asnjëherë nuk realizohet puna, ai objektivi që duhet. Pra, për mua ka shumë rëndësi që mbledhet edhe këtij komisioni duhet të jenë prodhuese për çështjet të cilat ai merr sipas agjendës që do miratoj që do të marrë në shqyrtim. Prodhuese në kuptimin e vendimarrjes dhe jo shkas për të konsumuar politik në komision. Boll, kanë dhe mundësi, kanë dhe vende tjera ku të konsumojnë politikën. Këtu le të realizojnë atë për të cilin janë mbledhur. Ju shikoni se nuk po ndodh një gjë e tillë? Po devijohet? Absolutisht, shikoj, që në mbledhjen e parë. Që në mbledhjen e parë, apo në hatja, ajo që ka të lë, ndjesia që të mbetet kush e ka ndjekur, është pikrisht kjo që këtë tavolinë mund ta përdorim shumë tepër me në funksion të idesë që të denoncoj, të bëj politikë, se sa në funksion të idesë të realizoj një produkt. Natyrisht kjo është mbledhja e parë, është mbledhja ku nuk ka asnjë dokument mbi të cilin të diskutoni dhe të punoni, do konsumoj politikë, është natyrshme që sot dhe e pranueshme për mua
që mund të konsumoj politik, ajsa që konsumua, por nuk duhet të vazhdojë të kështu më tej. Të pasohet, këtë efekte zinxhir. Po përsa i përket, le themi, reformës në vetvete, çfar modeli duhet të ndjekur? Dhe a besojmë dot se kjo politik do të na bëjë ato zgjedhje që zotohet her pas here se do të bëj reforma të cilat kanë qasje apo standarde dhe në fund fundit më pas bëjmë zgjedhje të cilat nuk është se marrin ato notat pozitive? Për mendimin tim, duke i referuar faktit që ky ligj zgjedhor që ne kemi, që është, si thua, zbërtim në terma procedurale pastaja, i sistemit zgjedhor që është miratuar dhe që është pjesë e kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, për tre herë që është realizuar si dhe zbatuar si tillë, ka treguar që ka probleme. Dhe problemet janë jo vetëm në atë se si i zgjidh procedurat e administrimit së procesit zgjedhor, që po ka, por edhe në thelbin e vetë. Me këtë dua të them, atë që është një mënyrë e tillë, është një legjislacion zgjedhor i tillë, i cili nuk e bën votën shqiptarëve të barabartë. Nuk është njësoj vota e dikujt që voton në një njësi zgjedhore me pak kandidat, me ato me shumë kandidat. Ashtu si kurse, nuk konsiderohet njësoj dhe nuk konvertohet me të njëjtën fuqi vota atyre që votojnë për partitë mëdhaja në krahasim me ata që votojnë me partitë vogla. Pra, është koha që duhet të trajtohen mundësia që vota të jetë, midis të gjithë shqiptarëve të jetë, mundësisht e barabart ashtu si që kërkon thelbi i saj. Pra, parimi bazë mbi të cilin ndërtohet të gjithë ky instrument që mund të kërkoj rishikim ose të sistemit, ose të mënyrës se ky sistem është pastaj konvertuar në setin e ligjeve, pra në setin e rregullave të përshkruar në kodin zgjedhor për ta mundësuar një gjë të tillë. Është koha, dhe kjo jo vetëm pse, dhe jo se themi vetëm ne, por e thonë të gjithë ata që kanë përshkuar zgjedhjet, bile edhe ata që janë pjesë të zgjedhjeve, edhe vetë. E din. Bile edhe vetë partitë kryesore politike që e ka në dorë këtë gjë, që të trajtohet problemi e thëmbra akili në administrimin e procesit zgjedhor, që është dhe ka të bëjë me faktin se si administrohet procesi, si administrohet vota. Që nga kurse procesi, ose bëhet odiri, po, ose numërimi deri te rezultati, po, si administrohet vota në të tërën e saj. E kuptoj. Ose bëhet odiri, ka arritur deri atje në mënyrë të përsëritur edhe në raport të kaluar, e zgjedhjet të kaluara, dhe në këtë raport ngulkëm të trajtohet mundësia e ndërtimit të komisioneve zgjedhore. Në shumës, jo komisionet të këti ose ati nivelli, komisionet zgjedhore, me të cilën kuptoj që nga komisionet që dorë zgjedhë dheri të këtë numërimi. Për të ndërtuar një administratë zgjedhore që tjetë sa më shumë e larguar nga influencat politike. Një administratë zgjedhore që të mos jetë aty si rezultat i propozimeve që vinë nga politika. Do të thotë, ngulet këmë, që të trajtohet në këtë reformë zgjedhore mundësia për të ndërtuar një administrat me parimet ndryshe nga ky, jo me parimet përfaqësimit dhe balancimit politik. E ky është një fenomen i cili ka afektuar negativisht goxha administrimin e procesit zgjedhor tek ne. Dhe këtë e kanë evidentuar dhe vetë garusit. Mos harrojmë situatat e përsëritura, kur komisionet e qendrave votimit, grupet e numërimit, KZZ, po ashtu, komisionet e nivelit të dytë, ngrihen shumë larg asaj çfarë kërkon kodi zgjedhor, procedura kohës. Partitë politike nuk besojnë te njerëzit e tyre. Pra, administrimi me politikë tregon që është problematik. Me qëmi të ka administrimi, por lidhur pak edhe me debatet që kanë në subjektet politike, që lidhen me dy momente. E pare njërë ka të bëjë me përfshirën e emigrantëve, që të votojnë dhe këtë atë fundit, por gjithashtu edhe numërimi dhe votimi elektronik. Këto dy qasje, sa të rëndësishme janë dhe sa mund të realizohen në gjykimin tuaj, zoti Kuba? Të dy aktorë, qoftë se ka vullnet politik, por ti bërë po, bëhen. Koha është mjaftueshme. Njerë për votimin e migrantëve, mos harrojmë që kemi kohë dhe shumë kohë, sepse ata mund të votojnë, pra trajtohet mundësia për të votuar, pa qenë e nevojshme që të vinë në Shqipëri për zgjedhjet parlamentare, për zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore, nuk shtrohet. Po. Bile, në qoftë se ju kujtohet, në rekomandimet e zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore, midis të tjerave, u tha që
Një do tjetë që në listën e zgjedhësve për organet e qeverisjes vendore të përjashtohen fare zgjedhësit që nuk janë në territorin e Shqipërisë, pra emigrantët. Ashtu sikurse është edhe votimi, përdorimi i teknologjisë informacionit është i mundshëm për të bërë, për të realizuar sipas asaj procedurë ose sipas asaj metodologjie e cila është e gjithë pranuar dhe e kërkuar që të realizohet edhe tek ne, e tentuar për të realizuar edhe tek ne, me ato që të ketë vullnet për ta pranuar zvendësimin e në procesin e administrimit të votës të njerëzit me teknologjinë e informacionit, të ketë besim tek kjo teknologji, tek mundësi të jetë kjo teknologji, procesi do lehtësohet në kuptimin e zvoglimit të hapësirave për të keq përdorur mundësia që ka sot në dorë zgjedhësi ose ai që administron zgjedhjen, pra komisioneri, ashtu sikurse edhe shpejtësia e administrimit të votës, kanë parasysh numërimin dhe në zgjerën e rezultateve. Shmang të gjitha këto probleme për ta mbyllur. Shmang vetëm këto probleme, pra, shkam teknologjia shmang vetëm këtë gjë, pra, mirë administron votën, nuk shmang ato probleme të tjera që kemi thënë dhe që janë stërton dhe që janë prezente, të cilat kërkojnë masa të tjera për të realizuar si të tilla. E dyta shumë e rëndësishme është, nuk është se po pranuam se do të kemi teknologjinë, procesi do të jetë i besueshëm. Se kjo, por, me këtë besojmë një dhe të qytetarët këtë arrin të perceptojnë besojmë të teknologjia, po? Dhe ta përdorim atë si një mundësi e cila na lehtëson administrimin. Po, dhe procesi, pengon keq administrimin. Vetëm kaq. E qartë. Zgjuaj, faleminderit që ishit me mua në studio. Ne të nderuar të shikues, e përfundojmë këtu këtë bisedë. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Bashkëndahemi, mirupafshim.